edhe me dërguarit e Bashkimit Evropian Kosovë, kanë post takim edhe me Skobarin, madje kanë marrë pjesë edhe në procese të tjera. Po, çfarë do të thotë që por nuk ka pas raportim në kuvendin e transparencës ndaj qytetarëve, jo ndaj procesi si tillë ka për opozitën nuk ka transparent. Ka mujë me thonë për neve nuk ka transparent. Ndaj qytetarëve? Do të thonë sot kanë post si qytetar ti ai ki marr veshjen? Unë po them si qytetar. Jo, po a janë nisën të folë si qytetar. Unë si thash në rrotë të por në reflektim me Serbien duhet të reflektojmë ndryshe. Si qytetar. Në relacion me Serbinë, e dyta e që kemë ma kryesore, po vjen shumë ketë që asnjoni se keni përcjellë. Pa, ti the nuk ka... Analizë diskursi i bëj. Jo analizë diskursi. E kam profesion këto. Dhe gjo, unë e di që është profesion. E kun argumentimit është për gjenjë shtimi. Ti dëshmove që nuk e ke përcjellë kriminisin Kurti sot në... Absolutisht. Kriministri Kurti, pozicioni qeverijas në këtë fos të dialogut është kë. Me pranur pra, në dhe gjë, është kë që si pol të barabarta me arritin e marveshës finale për reciprocitet. Dhe jo su kur ka ndodhë në gjithë këto vitet e pas lufte, tu diskutu, tu tash të regoj që ka është reciprocitet. Jo gjithë këto pas vitet e pas luftes që partite ju, ja, pa dhe gjithë se po du me bo debatin, unë më mulshu në diskursin e banalizimit, po nuk po du me mulshu. Jo, po jena du folë për të tash, më është për sot, jo, po ti, sot cilën marveshje pranon për ministri. Ti pak me pas të dinjeteshme politikën, do du të sparit kërkësh e falje që ne sot pëjvujmë pasojat, atyne marveshjeve që i kanë nëshru vetë. Që garantojnë kushtetushmëri. Absolut, mësë harës edhe gjukatën kushtetuse kena me, edhe gjukatën speciale kena me kushtetut, për shfardome për naban. Pra ti kushtetute në she, që shkon venën. Ne e shumë edhe për mes gjonave tjera. Pra, gjukatën speciale së dhe kena me kushtetut. Po çfarë pasojë apo paguajë? Do të krahasni gjithë gjykata speciale. Të mbesim tek jo, por është shumë e rëndësishme këta se kanë përcjell kriminalin, as dinë çka është transparenca. Të mbesim tek procesi i dialogut. Tash procesi i dialogut. Nëse kryeminist, do të krahasni. Edhe kryeministi siç e tha. Nëse kryeministri po e pranon një plan të tillë, ku ne të është i përfshirë edhe asociacioni apo i bie që krejt këto vite kanë shkuar kot. Tash unë më me nuk dishte të mirë me konzëllën si kryeministit këtu, se më me lexu të gjithë deklaratën e kryeministit për 15 minuta që a tha, që plani franco-gjerman e një de facto njërin e shteteve, po shije të që qartë pengesër Zajednica, pra aje Zajednica që kanë cilë të dy partinë për shtetë, që kanë festu edhe marveshe dëmshë dhe me shampanje, pra dhe nesë të pipagujmë domët. Asociacionin apo e sjele dhe kjo marveshe, edhe kjo marveshe. Jo, po thamë edhe marveshe të tjera. Tu pas kanë nga tru festat, shikoj shampanja të kriminisit, marveshe, ato shikoj të. Unë jam shumë i lumtur që ka një kryeministër që nuk i ka bën asnjë dëm këtij vendi. Për ndryshe, po ta them si aktivist edhe si luftëtar i këtij vendi, nëse kryeministri Kurti e nënshkruan Zajednicën, për mua si Dardan në shtrathtar. Mos fal pra më shumë, në rregull jemi. Në rregull. A bën me ditë qëndrimin tan për Zajednicën? Qëndrim për Zajednicën, na s'kena bo Zajednicë para punës. S'keni bo? Ne kemi pranë. S'ke bo? Ne në ke bo privatizim. Flasim edhe na pa listën serbe, ke bo komunat serbe. Ke bo decentralizim. E keni sill Kosovën në secilin kolaps. Tani le të përmirëson kryeministri juaj. Sot do të ishte do të ishte rrugës secili të ishte i bashkërënditur në raport edhe kundër Zajednicës me kryeministrin Kurti. Pra ti bëhet presion kryeministrin Kurti, mos ta bëzë. Zoti partitë politike, edhe këto që janë në opozitë kanë dhënë gjithë një asociacion me kompetenca ekzekutive. Kryeministri Kurti dëgjon më jo, pak një shumë rëndësishme po ti lutem mos e. Toni Franco Gjerman nuk e garanton jojën. Pra këta po dëshmojnë se nuk e kanë përcjell kryeministrin Kurti në asnjë detaj. Ato që duhet të respektohen gjitha marrëveshjet e arritura deri më tani, përfshirë ato. Kryeministri Kurti tha pengesë, plani gjerman është materie e mirë, e cila në fund garanton jojën de facto të vendeve. Kjo është ajo çfarë kryeministri Kurti ju përcjell fanatikëve të vet, dhe mbështet vetë të vet. Absolutisht. Okej, falë si dushë. Vetëm pak, kryeministri është e vërtet që është demagogu më i mirë që një historia moderne e Kosovës në aspektin e leadershipit. Dhe kryeministri me kujdesi për gjithë fjalët e tij